Do të lidhem tani drejt për drejt me selin e Partisë Demokratike, të nderuar shikues, zyrën e kryetarit të Partisë Demokratike, zotin Basha, me cilin do të kem tani një komunikim të drejt për drejt. Zoti Basha, ju përshëndes. Përshëndetje, Nisida. Ju përshëndes ju dhe teleshikuesit tuaj. Faleminderit. Zoti Basha, dua ta nis bisedën mes nesh me atë çka është miratuar në kuvendin e Shqipërisë ditën e sotme, zgjatja e periudhës së fatkeqësisë natyrore. Në fakt, opozita në kuvend nuk e përshëndeti, nuk e përqafoi si vendim. Çfarë mendimi ka opozita? Atë që kemi thënë prej ditës parë, që gjendja e fatkeqësisë natyrore ka një funksion. Nuk bëhet as për lustër, as për të fshehur dështimet dhe papërgatitjen e qeverisë për të ndihmuar njerëzit. Funksioni i gjendjes fatkeqësisë natyrore është që qeveria të përdorë me procedura shumë më efikase alokimin e fondeve për t'ju ardhur në ndihmë atyre që janë goditur nga fatkeqësia natyrore. Kjo është ideja, ky është thelbi i ligjit të emergjencave civile, kjo është ideja e ligjeve të fatkeqësive natyrore në çdo vend tjetër të botës. Po të kthehemi pak dhe të shohim, për 2 javë refuzuan të shpallin gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Pasi e shpallën, kanë bërë çdo gjë përveç se atë që duhet bëjnë me ligjin për shpalljen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, që është të marrin paratë e buxhetit, burimet e shtetit dhe të ja çojnë njerëzve. Të marrin masa jo vetëm shtrënguese për të kontrolluar mospërhapjen e virusit, por dhe mbështetëse për njerëzit që goditen nga këto veprime. Nisita, me siguri si çdo media tjetër, edhe ju keni parë apo keni transmetuar sot pamjet atyre zonjave në Korçë, në atë fasonerinë e Korçës. Jo vetëm në Korçë, por edhe në fasonerinë. Jo fjalët, jo vetëm fjalët, po ndjenja që del nga shpirti i tyre rrënqeth çdo njeri normal. Dhe po të them që kështu është situata kudo. Kështu është situata në Kruj, kështu është situata në Kurbin, kështu është situata në Berat, në Durrës, në Fier, në Shkodër, në Kamës, në Tiranë. Kemi absolutisht të njëjtën situatë. Ka një paradoks të jashtëzakonshëm me atë që ka ndodhur sot. Sot zyrtarisht ka 29 të infektuar, kaq sa kishim edhe me 4 prill. Pra, ndërkohë që 6 javë është kërkuar shqiptarëve sakrificë, duket se kurba e infeksioneve, jo vetëm që është atyre që raportohen, është po aq e destabilizuar sa gjua dhe veprimet e çoroditur, sa gjua dhe veprimet e qeverisë dhe e kryeministrit, por duket që karantina, vetë izolimi, distancimi social që qytetarët shqiptarë që është e vërteta e kanë respektuar me rigorozitet lartë, nuk po jep frytet. Pse? Sepse qeveria nuk po bën detyrat. Sepse nga njëra anë lihen bomba me sahat që kemi 1 muaj që i paralajmërojmë si fasonerit, të cilat shpërthejnë dhe pastaj përhapin infeksionin në territoret tëra. Kruja, Kurbini, janë 2 territore që janë shtuar me numrat frikshëm të infektuarish. Pse? Sepse qeveria nuk zgjidhi qesen për të paguar një minimum jetik për punonjësit, për nënat, për vajzat e këtyre fasonerive, sepse i ka mendin që këto parat vazhdojnë të jap oligarkëve. Ku janë lekët e shqiptarëve? Se këto nuk janë lekët e Edi Ramës. Këto janë lekët e taksave të shqiptarëve. Që si asnjë popull tjetër në Ballkan, këto 7 vite të qeverisjes së Edi Ramës kanë parë taksat ju rriten nga viti në vit. Kanë parë faturat ju rriten nga viti në vit. Tani që kanë nevojë për këto para, që janë parat e tyre, tani që kanë nevojë për ndihmën e shtetit, tani shteti zhduket. Apo bën vetëm propagandë. Dhe pastaj bën zgjatjen e gjendjes së jashtëzakonshme. Po çfarë bëri këto 6 javë? Çfarë bëri këto 4 apo 5 javë kur ishim në gjendjen e jashtëzakonshme? Çfarë bëri? Recitimi nga Facebooku? Tjetër gjë thotë, tjetër gjë bën. Për këtë, absolutisht, kjo është një tjetër përpjekje për të fshehur dështimin. Dhe tregon qartë që qeveria ka dështuar. Pse? Sepse është e paaftë për të përballur me këtë krizë. Sepse kjo krizë, njësoj si kriza tërmetit, na nxjerr pa një shtet kartoni të rrënuar nga korrupsioni. E megjithatë, edhe këtë situatë po donte, në qoftë do vendoste interesat e shqiptarëve mbi interesat e veta apo një grushti klientësh, do bënte atë që i kemi thënë prej fillimit. Pse nuk anullohen këto koncesione? Pse mbeten akoma 100 milionë euro në duart e 10 oligarkëve dhe lihen mira nëna e vajza si ato në Shkodër në mes 4 rrugëve? Dëgjojeni klithmën atyre. Nuk kam thotë, s'kam asgjë, as borxh nuk marr dot më. Si ata ka me 10, 100, mijëra familjar anë mban Shqipërisë. Dhe sot nuk është koha më. As ta lusim, as ta këshillojmë, as t'i tregojmë plane dhe idera siç kemi bërë 6 javë, tani është koha të ngrem zërin. Po, zoti Basha, një pyetje. Sepse me këtë lloj sjellje, kjo qeveri po e çon vendin drejt humnerës, ndërsa ai gjysmë parlament siç është aty, s'është gjë tjetër vetëm shtojc e këtij dështimi, kështu që askush nuk priste asgjë tjetër për atij parlamenti, përveç se shfaqjen e shëmtuar që është mësuar të jap tash një vit.
Ju jeni shprehur e theksoni vazhdimisht që qeveria ka dështuar, po dështon në menaxhimin e gjithë situatës. Madje qeverisi lat një afat prej 24 orësh në mënyrë që të bëj publik planin, por kjo nuk ndodhi. Ju mblodhët aleatët, zoti Basha, u dole edhe me një deklaratë publike të opozitës bashkuar. A mendoni se është koha për një aksion opozitar tani, apo çfarë ka ndërmend të bëjë opozita duke qenë se e vendosi përballë një afati qeverinë? Ajo që bëm spari është që ne prodhuam 5 hapat që sipas nesh përbën rrugën e daljes nga kriza. Dhe këto 5 hapa në fakt as nuk I kemi shpikur, as nuk I kemi ndërtuar në izolim, po I kemi ndërtuar në bashkëpunim me ekspertizën më të mirë të vendeve të cilat po korrin suksese, qoftë në luftën kundër epidemisë, qoftë në betejën për të mbrojtur ekonominë kombëtare dhe ekonomitë familjare të vendeve të tyre, të qytetarëve të tyre. Hapi I parë është pa diskutim të dimë se ku ndodhemi realisht. Sepse në qoftë se ne ndërtojmë një realitet imagjinar, sepse nuk bëjmë mjaftueshëm testime dhe mbetemi vendi me testimet më të ulta, me 110 testime, mesatarja është vetëm 110 testime në ditë për një vend me mbi 2.6 milion banor. Qeveria e mbështet këtë duke thënë që OBSH-ja e rekomandon këtë gjë, zoti Basha, përsa I takon testimeve. Edhe një herë lutem. Gjithmonë kur thuhet për pjesën e testimeve që duhet bëhen masivisht, që opozita është gjithmonë me mendimin që duhet të bëhen shumë testime në popullsi në mënyrë që të lokalizohet virusi dhe të kemi një situatë më të qartë, qeveria shprehet se kjo është në bazë të rekomandimeve të OBSH-s. Është gënjeshtër, është e pavërtet, e kanë kuptuar të gjithë. Pse rekomandimet e OBSH-s në Shqipëri u zbatokan 5 herë më pak se në Maqedoninë e Veriut? Jo. E para punës kjo ndodh sepse këta nuk kanë mjaftueshëm kitë testimi dhe kjo është arsyeja pse prej 2-3 javësh unë I kam kërkuar partnerëve ndërkombëtar, në veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian, na ndihmojnë, por dhe OBSH-s na ndihmojnë sa është e mundur në këto sektor prioritar, në veçantë tek testimi. Këta akoma nuk kanë mjaftueshëm kitë testimi. Shpresoj që mendimin e partnerëve tanë të arrijnë, por këta s'kanë bërë asgjë në këtë drejtim. Kjo qeveri nuk ka ndërmarrë asnjë masë dhe ka gënjur se tha I kam ndërmarrë masat. E dyta, në qoftë se do të bëhet testimi mjaftueshëm, sa më shumë testohet, aq më shumë të infektuar dalin. Shikoni, aty ku rritet testimi, rritet dhe numri I zbulimeve. Por kjo do të tregonte, do të nxirrten pa atë që çdo shqiptar e di, që situata nuk është siç do ta paraqes kryeministri, nuk është siç do ta paraqes qeveria, po është shumë më e rëndë. Është më e rëndë në përmasat e përhapjes së infeksionit dhe është 10 herë më e rëndë në katastrofën ekonomike dhe sociale me cilën përballet çdo familje shqiptare, shumica familjeve shqiptare sot, sepse nuk kanë marrë mbështetje. Mbështetja premtuar ka shkuar me pikatore dhe mbështetja në letër nuk mbulon asnjë të 10-ën e nevojave të shqiptarëve. Pse? Nuk ka para? Jo, s'është e vërtet. Parat janë. Por Rama ka vendosur që këto para të vazhdoj t'ju lërë në duar, në xhepa dhe në konto bankare 10 oligarkëve me aferat e koncesioneve dhe t'i trajtoj ato jo si lekët e buxhetit, lekët e taksave, po si lekët e veta. Dhe ky është problemi. Ndodhemi sot me 23 prill në një situatë që nuk ka të ngjarë me asnjë vend tjetër të rajonit, as me Kosovën, as me Maqedoninë e Veriut, as me Serbinë, as me Malinezi. Shqipëria është vendi ku qeveria nuk ka ngritur as gishtin më të vogël për të ndihmuar familjet, për të ndihmuar bizneset, por I ushqen me luk bosh dhe I ushqen me të dhëna të rreme, pse pikërisht për të fshehur dështimin e saj total në përballimin e kësaj krize. Po, zoti Basha, përpara se të ndalemi gjërësisht tek ekonomia, unë do doja t'ju sillja në vëmendje, nuk e di nëse keni ndjekur një reagim të fundit të kryeministrit Rama lidhur me deklaratën e koalicionit opozitar, ku është shprehur para epidemisë kishim vetëm të papunë, tani pas kemi punëtor të varfër që duhen paguar, po t'i mbledhësh siç I numëron Partia Demokratike bëhen 2 milion, nuk pas ka ikur kush nga Shqipëria atëherë. Dhe diçka tjetër, nëse nuk reagon qeveria në thirrjen që ju I bëni, që opozita I bën vazhdimisht, çfarë do të bëni në vijim, zoti Basha? Tani, nga surreli është e vështirë të numërosh të varfrit apo të ndjesh dhimbjen e tyre. Kur e ke mendjen të mbrosh paratë e oligarkëve, kur e ke mendjen të vjedhësh me tendrat e shëndetësisë, e ke shumë të vështirë të ndjesh dhimbjen e njerëzve. Në fakt, mjafton të hapi ekranet dhe të dëgjoj sot ato zonjat në Korç, të fasonerisë në Korç, mjafton të shoh se si për shkak të dështimit të tij, për shkak të vendimit të tij për të mos mbyllur fasonerit, që kam 4 javë që ja kërkoj në çdo formë dhe mënyrë, edhe në mbledhjet e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, sot ka 2 bashki që janë shtuar hartës infeksionit dhe ku infeksioni ka marrë përmasa gjigante brenda 72 orëve.
Dhe pse nuk I mbylli? Sepse 15 milion euro që do të mjaftonin për të paguar rrogën, se shumica për tyre marrin pagë minimale nga këto zonja dhe vajza. Ato 15 milion euro që do të mjaftonin për pagat e tyre, vazhdon t'ju japin një grushti oligarkësh. Prandaj them që nga Sorreli e ka të vështirë të flas për varfërinë, e ka të vështirë të ndjej dhimbjen e njerëzve. Mjafton të hapësh pak syt, të hapësh pak veshët, mjafton të zhvendos parat nga oligarkët, nga koncesionet tek qytetarët, do ta kuptoj se sa mbrapa jemi dhe sa e ngutshme është nevoja për t'ju ardhur ndihmë njerëzve, për t'ju ardhur ndihmë grave dhe nënave në përfasoneri, për t'ju ardhur ndihmë kryefamiljarëve, që I shohim ditë për ditë nëpër ekrane, me syt nga qielli, se s'din çfarë t'ju çojnë fëmijëve në darkë, për t'ju ardhur ndihmë bizneseve, që s'mund t'i ngopësh, as me premtime bosh, as me skema kreditimi, kur vetë shteti është debitor para këtyre bizneseve. Pra jemi jo një, po qindra hapa pas në raport me atë që duhet bërë, jemi prapa çdo vendi tjetër të rajonit. Pse? Sepse kemi një qeveri të dështuar, të papërgjegjshme, që tani po bën gjithçka për të fshehur dhe mbuluar dështimin. A do të ketë një aksion opozitar, zoti Basha, e ribëj pyetjen, sepse ju shprehni që kam kohë që e bëj dhe ribëj thirrjen për qeverinë, por nga ana tjetër nuk vjen një reagim, edhe pas aksioni opozitar ka nisur prej ditës parë, sa I përket pandemisë, sa I përket krizës shëndetësore dhe krizës ekonomike. Në fakt mund të themi që opozita shqiptare ka qenë në detyrë dhe në lartësinë e detyrës shumë më shumë se sa qeveria. Mos harroni që detyra jonë kryesore në çdo situatë, e në veçanti një situatë si kjo, është interesi publik. Dhe cili është interesi publik I shqiptarëve sot? Është shëndeti I tyre, është siguria e tyre, është ekonomia e tyre. Ndaj, kemi bërë propozimet e duhura, propozime plotësisht zbatueshme, dhe në mënyrë të përditshme po ushtrojmë presion me të gjitha format dhe mënyrat që situata të ndryshojë. Natyrisht, në javën e 6 të keq menaxhimit dhe dështimit qeverisë në përballje me këtë krizë, pasojat janë të ndjeshme kudo. Dhe ne po shohim që qytetarët, të cilët nuk kanë asnjë mundësi për të përballur me vështirësitë e jetës, me të drejtë po ngrenë zërin e tyre. I pam në tregun e Beratit para 2 ditësh, I pam në Durrës dhe në zona tjera të vendit, ndaj opozita me gjitha resurset, burimet dhe energjitë e saj, siç ka qenë në format që diktonte kriza deri tani në krah qytetarëve, do të vazhdojë të jetë në krah qytetarëve, do të vazhdojë të jetë zëri I tyre, do të vazhdojë të mbështesë fuqimisht kërkesat e drejta që paratë e shqiptarëve sot shkojnë për shqiptarët dhe jo për një grusht klientësh të Edi Ramës. Zoti Basha, çfarë do të sillte një ndryshim të situatës, apo më mirë themi që të lëviz paksa situata? Kam fjalën për ekonominë. Ju thoni se 2 paketat e paraqitura nga qeveria nuk kanë lëvizur asgjë për ekonominë, madje mbetemi në shifrën Sa mirë do të ishte sikur këtë ta thoja vetëm unë. Po këtë e thot dhoma tregtare, dhoma amerikane tregtisë, këtë e thot dhoma britanike tregtisë, këtë e thot shoqata prodhuesve, këtë e thot shoqata e fasonëve, këtë e thot shoqata e biznesit vogël, që është motori I ekonomisë shqiptare. Këtë po e thon bujqit, blektorët, këtë po e thon kryefamiljarët të mbetur të papunë. Nuk ka shqiptar që mos ta ketë kuptuar se nuk ka 2 paketa, po ka 2 gjysmë paketa në letër, të cilat nuk janë vënë veprim. Edhe ato, ashtu gjysma siç janë, nuk janë vënë veprim dhe njerëzit janë braktisur, janë lënë në bart, janë lënë në mëshirë të fatit. Ekonomia është lënë në rënje të lirë, ndërkohë që nga mëngjesi deri në darkë, kryeministri ka vetëm 2 obsesione: dërdëllitje pafund para kamerave dhe sulmet ndaj opozitës. As njëra, as tjetra nuk fshehin dështimin, as nuk mbushin barkun e shqiptarëve dhe tavolinat e tyre të boshatisura, dhe as nuk ndihmojnë ekonomitë familjare apo bizneset të ngrenë kokë. Mjafton të marrë mësim nga vendet fqinj. S'po I kërkoj standardit e Zvicrës, e Gjermanisë, por mjafton të mësoj nga vendet fqinj dhe ta kuptoj që deri më sot është tërësisht I dështuar në përgjigje ndaj krizës dhe se me mosveprimin e tij në shumë raste, siç është rasti I fasonëve, është direkt përgjegjës për krijimin e vatrave të reja të infeksionit dhe për hapjen e infeksionit në këtë javë të 6. Zoti Basha, kjo është një pandemi në të gjithë botën. Ka patur protesta në disa vende për masat që ka marrë qeveria, për pakënaqësitë dhe nga qeveritë respektive. A e sheh opozita jonë, pra e sheh kryesisht Partia Demokratike si opsion protestën, kujtoj këtu dhe sjell në vëmendje si shembull rastin e Brazilit, ku edhe presidenti madje u bashkua protestuesve, apo edhe rasti I Francës me protesta? Do ta them fare qartë. Janë 2 gjëra të cilat nuk duhet ngatrohen me njëra tjetrën.
mbështesim, inkurajojmë dhe do t'japim gjithë fuqinë, energjinë dhe mbështetjen tonë protestës së drejtë qytetarëve, e cila tashmë ka nisur njësita. Dhe nuk po protestojnë për asgjë tjetër përveç se për drejtat e tyre që i kanë me kushtetut, i kanë me ligj, nuk kërkojnë lëmosh shqiptarët, e ka detyrim shteti. Shteti urdhëroi mbylljen e biznesit, shteti urdhëroi njerëzit të mbyllin nëpër shtëpi për shkak të pandemisë dhe ligji i fatkeqësive natyrore e ka fare të qartë të shkruar të zezë mbi të bardhë, që për çdo dëmtim material financiar që ju vjen qytetarëve të Republikës Shqipërisë si rezultati masave të marra në kuadër të një fatkeqësie natyrore, shteti duhet t'i përgjigjet. Duhet t'i përgjigjet me ndihmë financiare, duhet t'i përgjigjet me ndihmë ekonomike. Pra është e drejta e tyre, nuk është lëmosh as vullneti mirë i Edi Ramës. Edhe për ato pak para që kanë ndarë me pikatore, që s'përbëjnë as 1% të vogël të nevojave të jashtëzakonshme që kanë shqiptarët. Pyetja që shtrohet sot është ku janë lekët? Ku janë lekët e taksave të rritura të shqiptarëve? 7 vjet ka rritur taksat, ka rritur çmimin e energjisë, ka rritur çmimin e naftës. Ku janë këto para? Pse nuk i vjen sot në dispozicion njerëzve të cilët kanë nevojë sot për ato para? Kanë të drejtë përfitojnë, sepse bizneset u mbyllën, konsumi ra, si do ta mbajnë shtëpinë, si do ta mbajnë gjallë frymën? Me fjalë boshe, me talli dhe cinizëm. Dëgjojeni ato zonja, po ju them edhe një herë. Ato zonjat sot flasin për gjithë zonjat e Shqipërisë që kanë mbetur të braktisura dhe të lëna në baltë nga kjo qeveri. Nuk mjaftojnë fjalët e bukura për t'ju ardhur ndihmë kryefamiljarëve, se kryefamiljarët janë të parat që përballen me voglushët pa ushqim. Prandaj absolutisht mbështes me gjitha format dhe mënyrat dhe do të mbështesi me gjitha format dhe mënyrat protestat e qytetarëve për të kërkuar dhe për të fituar të drejtat e tyre dhe për t'i dhënë fund dështimit dhe keq menaxhimit të krizës nga qeveria. Këtë opozita e ka bërë dhe do të vazhdojë ta bëjë. Ajo që nuk do të bëjmë nisita dhe do ta bëj fare të qartë është që të kanalizojmë apo të shfrytëzojmë këtë zemrim popullor të drejtë për interesat tona politike. Nuk do ta bëjmë këtë. Por do të mbështesim të gjithë qytetarët në kërkimin e drejtave të tyre që janë sot të shkelurat në përkëmbura. I thua arrin në shtëpi, nuk i tregon se çfarë plani ke për ta nxjerrë vendin nga kriza. I thua mbyll dyqanin, mbyll biznesin, i premton ndihmë dhe nuk jep asnjë kacide. Hedh qiramarsin kundër qiradhënësit për të fshehur dështimin tënd. E gjitha kjo pse bëhet? Pse bëhet? Që 10 vetat vazhdojnë të marrin qindra milion lek, qindra milion euro të taksa paguesve shqiptar, ndërkohë që Edi Rama tallet, i përqesh dhe bën sikur nuk i sheh vujtjet e tyre dhe mundohet ta kalojë këtë me sulme dhe me cinizëm ndaj qytetarëve, ndaj opozitës, ndaj medjave. Zoti Basha, dua të pyes tani lidhur me presidentin e Republikës dhe rolin e tij në gjithë këtë situatë. Lidhur me zhvillimet e fundit, me ndryshimet në kodin penal dhe të gjitha informacionet që rrotullohen rreth kësaj, por fillimisht një pyetje e përgjithshme. Roli i presidentit në gjithë periudhën e epidemisë me koronavirusin. Nuk jam këtu as për të komentuar rolin e presidentit, as për të komentuar rolin e askujt tjetër. Edhe ajo që bëjnë në raport me qeverinë dhe me kryeministrin ka të bëjë me hallet e shqiptarëve. Se nuk më intereson fare për ndryshe, as nuk dua të merrem as një sekond me Edi Ramën si person. Po për fat keq të vendi, ai është sot kryeministër. Ndaj kam për detyrë të bëj atë që kemi bërë gjithë këto javë. E kam për detyrë që për hir të shëndetit, të jetës dhe mirëqenies shqiptarëve, të ushtroj presionin maksimal që këtij që i ka rënë në këtë periudhë të vështirë të jetë administratori i parave dhe i fateve të shqiptarëve, të bëj detyrën dhe mos vazhdoj avazin e vjetër. Shko, këta kanë vjedhur dhe kanë keq administruar shtetin për 7 vite. Prandaj është shtetin këtë ditë. Siç e zbuloi tërmeti 26 nëntorit që s'kishin kazma dhe lopata njësida në mban mend ti kolektet tu në terren, se kemi qenë bashkë aty. S'kishin dorashka. Lëre qenë kërkimi se ushqimin e qenëve e kishin tenderuar, po qenë s'kishte. Ajo e tregoi para gjithë botës dhe para shqiptarëve shtetin prej kartoni që kishte rrënuar korrupsionin e Ramës. Këtu jemi dhe tani. Gënjyem. Nuk morën asnjë përgjegjësi. E mbani mend kur mbyllën shkollën udha shkronjave, sepse urdhëroi mbylljen e mësimdhënies, ndërkohë që opozita kërkonte të njëjtën gjë. E mbani mend si talleshte në parlament me opozitën. I hoqi licencën shkollës udha shkronjave. Çfarë ndodhi pastaj? Na doli 8 ditë më vonë e na fliste me arkivole, e mish për qen, e mish për mace, me gjuhë të papranueshme, të patolerueshme, të padinjitetshme për një kryeministër.
Këtej na flet me këtë gjuhë, nga ana tjetër nuk ndalon vjedhja. Shiten me 4 fish pajisjet, apo blien me 4 fish pajisjet me paratë e shqiptarëve. Nga ana tjetër, njerëzit e pamundur akoma nuk kanë parë asnjë kacide. Asnjë kacide. Vetëm fjalë, vetëm llafe, vetëm fjalë, vetëm llafe. Jo do bëhet tani, jo do bëhet më vonë. Jo do bëhet në fund të marsit, jo do bëhet në mes të prillit, jo do fillojnë mes të prillit, po do bëhet në fund të majit. E gjitha kjo bëhet për një qëllim, për një qëllim të vetëm, që mos të preken fondet të cilat i shkojnë një grushti njerëzish, që përbëjnë shqetësimin e vetëm dhe arsyeën e vetme të sjelljes së Edi Ramës dhe të qeverisë në këtë mënyrë. Por fondet nuk janë të tyret, fondet janë të qytetarëve shqiptarë. Ndaj e gjithë energjia, gjithë fokusi dhe gjithë vëmendja jonë është të bëjmë çmundemi dhe t'i bëjmë thirrje çdo kujt tjetër, qytetarëve, faktorëve të tjerë në shoqëri, medias, për ta shkundur, sepse sot si asnjëherë tjetër luhet me jetën dhe me shëndetin dhe me ekonominë e çdo shqiptari. Kjo është detyra jonë. Pjesën tjetër do ketë kohë për t'u marrë politikisht me përgjegjësitë e çdo kujt, edhe të qeverisë, edhe të kryeministrit dhe çdo kujt tjetër. Ju lutem, unë do ta doja një reagim tuaj, zoti Basha, lidhur do të qëndroj tek ndryshimet në kodin penal, mënyra se si bashkëpunoi apo bashkëveproi majoranca me presidentin e Republikës. Sikurse edhe një mendim apo reagim tuaj pikërisht për ndryshimet në kodin penal, reagimi i opozitës. Mendimi im dhe mendimi i opozitës bashkuar nuk kanë ndryshuar. Qeveria duhet ndalë luftën ndaj qytetarëve dhe shpall luftë virusit. Se deri tani duket sikur i ka shpall luftë qytetarëve dhe jo virusit. Me masat administrative të shpallura, u duk qartë që qeveria dhe qytetarët mund të administronin situatën e karantinës dhe distancimit social. Ndaj avancimi në mënyrë kuturu drejt ndryshimeve në kodin penal nuk përbën gjë tjetër veç se pjesë të papërgjegjshmërisë qeveritare, pjesë të përpjekjes për të mbuluar dështimin e saj në përballimin e nevojave të vërteta të kësaj krize, që është pajisja shëndetësisë me mjete mbrojtëse, me mjete testuese, me të gjitha njësitë kuruese për të smurët dhe mbi të gjitha masat në nivelin ekonomik, sepse sot emergjenca është shumë fishuar në planin social dhe në planin ekonomik. Zoti Basha, në lidhje me pyetjen që u bëra pak më parë, por duke u zgjeruar pak sa më tepër, në datën 2 mars, presidenti i Republikës thiri të gjithë qytetarët në një manifestim që opozita në fakt e mbështeti presidentin e Republikës për dhunimin e kushtetutës, për uzurpimin e institucioneve. A mendoni se kjo kauzë ngritur nga presidenti vijon të jetë ende? Kujtoj këtu edhe kryeministrin Rama që është shprehur lidhur me ndryshimet të kodin penal apo për periudhën e epidemisë që kemi një president që është bërë njësh me popullin. Si janë situata tani, balancat, zoti Basha? Kryetari i opozitës nuk e ka luksin të komentoj thënie, batuta, gajasjet kryeministrit në një kohë pandemie dhe vështirësish ekonomike. Në një vend normal, një kryeministër normal nuk do kishte kohë të merreshte me gjëra të tilla. Po ku nuk bën detyrat, ku nuk ju vjen në ndihmë njerëzve, ku nuk ju vendos në dispozicion parat që ka shteti, që i ka marrë nga këta njerëz, për t'i ndihmuar tani këtë ditë zezë, pastaj do shpikësh lloj-lloj gjërash, pikërisht për të krijuar shashka pas cilave të mund bredhin sa më shumë njerëz dhe të harrojnë barkun bosh, xhepat bosh, tavolinat bosh. Nuk ka asnjë imperativ, asnjë urgjencë tjetër më të madhe sot se sa urgjenca ekonomike, e cila është shumë fishuar dhe shumë fishohet nga dita në ditë, dhe natyrisht kujdesi dhe vazhdimi kujdesit për emergjencën e pandemisë, e cila siç pam nga shifrat e sotme nuk është lehtësuar, por në zonat veçanta të vendit është rënduar pikërisht prej dështimit të qeverisë, e cila është paralajmëruar disa herë të mbyll qendrat e përqendrimit punonjësve në ambientet mbyllura, siç janë fasonerit, siç janë call centers, por ka dështuar ta bëjë sepse s'ka prioritet shëndetin, nuk ka prioritet t'ju vinë ndihmë mira familjareve që punojnë aty, por ka prioritet të ruaj sa të jetë e mundur privilegjet dhe parat që kanë darë përmes koncesioneve për një grusht njerëzish. Zoti Basha, do ta ndal pak vëmendjen tani tek tenderat që aq shumë opozita i denoncon përmes deklaratave të përditshme, konferencave për shtyp nga selia e Partisë Demokratike. Tenderat sipas sekrete të qeverisë, të cilat nënshkruhen në këtë kohë të epidemisë, fillimisht janë të lishme dhe pse bëhen tani? Kjo është një pyetje të cilën çdo kush duhet ta kishte shtruar dhe të kishte marrë përgjigje prej kohësh.
për ne është fare e qartë. U bën sekrete për të mbuluar dështimin dhe gënjeshtrin e qeverisë, që tha jemi në rregull, i kemi marrë gjitha masat, ja pra që si kanë marrë masat. Dhe së dyti për të fshehur mënyrën se si blihen këto pajisje. Për të fshehur çmimin, për të fshehur sasinë, dhe është vetëm fal hulumtimit të disa gazetarëve dhe le të themi ndërgjegjes së disa punonjësve të sektorit publik, që ne kemi arritur të shtim në dorë disa dhëna që tregojnë se shumë prej këtyre pajisjeve janë zhdoganuar, për ta bëjmë qartë për shqiptarët, janë futur në Shqipëri, janë zhdoganuar me 1/4 e çmimit që pastaj janë shitur. Pra janë shitur me 4 herë çmimin e tregut. Se ka vura re që ka paqartësi edhe mes gazetarëve apo analistëve për këtë. Nuk është problemi pse është bërë tenderi me procedurë të përshpejtuar, se gjendja fatkeqësisë natyrore ja lejon këtë qeverisë. Por e para punës pse është bërë sekret? Ku është sekreti shtetëror këtu? Nëse problem as raketa as mitraloz. Problem medikamente për t'ju ardhur në ndihmë qytetarëve. Dhe e dyta, nuk është problemi që në botë ky është çmimi dhe i blem me këtë çmimi. I kemi bler me 4 herë çmimin e tregut. Kjo e ka një emër. Dhe jam i sigurt që ju dhe kushdo që na ndjek, ja vë emrin se çfarë është kjo. Kjo është vjedhje. Ja pra, kjo është arsye. Ndërkohë nuk marrin përgjigje. Na është premtuar publikisht, pyesni dhe do merrni përgjigje. Ku është përgjigjja për këtë? Informacionet janë që në Ministrinë e Shëndetësisë dhe në institucionet tjera dhe në katet e fundit të kryeministrisë ka 3 ditë që punohet ethshëm për të falsifikuar shifrat, për të falsifikuar ofertat. Dhe ky është momenti që Prokuroria dalë nga karantina. Se karantina e prokurorisë është shumë e dëmshme për shëndetin e qytetarëve. Dhe të hetohet çoj deri në fund të gjitha këto tendera sekret dhe të gjitha këto abuzime, sepse me këto para që po vidhen, mund ndihmoshin mijëra familje që sot janë në mes të këto rrugëve. Zoti Basha, e ka Partia Demokratike një strategji ekonomike për daljen nga kriza? Më fal, të lutem edhe një herë. A e ka Partia Demokratike një strategji ekonomike për daljen nga kjo krizë? Po, dhe kemi shpalosur prej ditës parë dhe kemi përditësuar edhe në raport me zhvillimet në vend, edhe në raport me thellimin e krizës për shkak të dështimit qeverisë, edhe në raport me përvojat e fituara nga disa prej vendeve rreth nesh apo vendeve të tjera që po luftojnë pandeminë dhe krizën ekonomike. Spari dhe më kryesorja është që ne ta kuptojmë fare qartë që kjo nuk është koha për të vazhduar, për të mbajtur tek xhaketat e 10 oligarkëve. Kjo është koha për t'i lëshuar këta 10 oligarkë, për t'ju hequr ato kontrata abuzive dhe për t'i kaluar këto qindra miliona tek qytetarët. Së dyti është momenti që çdo kush të marrë ndihmën që i takon. E jo me letër, siç është bërë deri tani, vetëm 10 apo 15% e popullsisë goditur, e në fakt as 3 apo 5% atyre nuk i kanë marrë akoma. Por që të kemi këtë, duhet në radh parë të kemi një qeveri të përgjegjshme e cila mendon për njerëzit. Dhe kjo është arsyeja, s'kemi absolutisht asnjë objektiv dhe asnjë qëllim tjetër. Edhe për propozimet, edhe për kritikën, edhe për denoncimet, përveç se t'i tregojmë kësaj qeverie që për fat keq është kjo sot në krye të vendit, se çfarë detyrash ka dhe se si neglizhimi këtyre detyrave dëmton jetën, shëndetin dhe ekonominë e shqiptarëve. Lidhur me denoncimet dhe konkretisht për tenderat, zoti Basha, a është Partia Demokratike e zhgënjur nga SPAK, nga institucionet e drejtësisë? Sa po ju thash, karantina e prokurorisë është shumë e rrezikshme për shëndetin, jetën dhe mirëqenien e qytetarëve shqiptar. Ndaj prokuroria urgjentisht duhet dalë nga përgjumja nga karantina dhe me transparencë shumë e nevojshme, gjithmonë në veçanti tani, t'ju deklaroj qytetarëve se çfarë hapash po merr për të hetuar me objektivitet dhe me shpejtësi të gjitha këto denoncime që janë bërë dhe që tregojnë për masat dhe tiparet e një regjimi, se s'kam si ta quaj tjetër, një qeveri që nga njëra anë bërtet për arkivole e për mishqeni e mishmace dhe nga ana tjetër fut duart dhe vjedh paratë e shqiptarëve me tendera sekret, ndërkohë që këto para duhet shkonin pikërisht për shëndetin, duhet shkonin për mirëqenien, duhet shkonin për bukën e tyre të përditshme sot, duhet shkonin për të mbyllur ato fasonerit që na kanë shpërthyer kudo si vatra infeksioni. Ndërsa sa i përket qasjes tonë, ne kemi adoptuar një qasje e cila faktikisht është qasja që po funksionon në shumë vende. Testimet, rritja testimeve,
izolimi përmes gjurmimit i burimeve të infeksionit, mirëmbajtja dhe pajisja shëndetësisë me gjithë mjetet e nevojshme, hartimi i masave në bazë të dhënave reale dhe jo fiktive, se në një regjim dhënat monopolizohen dhe fshihen. Prandaj quhen regjime. Edhe këtu të dhënat monopolizohen dhe fshihen. S'ka transparencë. Dhe sfundmi, po më e rëndësishmja, që në bazë këtyre dhënave pastaj t'i përgjigjemi çdo sfide me fonde të mjaftueshme që Shqipëria sot i ka, nëse qeveria heq dorë nga praktika 7-vjeçare e trajtimit të parave të shqiptarëve si paratë veta dhe privilegjimit të 10 oligarkëve përballë 3 milion shqiptarëve që janë sot më shumë se kurrë në nevojë për ato para të taksave të tyre, të taksave që kjo qeveri ju ka arritur nga vit në vit dhe të faturave që i kanë paguar dhe vazhdojnë t'i paguajnë ndër më të kripurat në rajon. Zoti Basha, pse Partia Demokratike, pse opozita nuk e mbështet amnistinë fiskale propozuar nga qeveria? Nuk ka amnisti fiskale. Shikoni, Shqipëria është në listën e vendeve që kanë probleme me pastrimin e parave. Dhe është në të listë për arsye që dihen botërisht të përplasjes apo të bashkëpunimit midis krimit organizuar dhe niveleve të larta të qeverisë që ka bërë të mundur që Shqipëria të kthehet në një vend problematik për pastrimin e parave. Tani sa i përket propozimit për amnisti, amnistia bëhet në radh parë kërkon një konsensus gjerë politik, kërkon një moment qetë dhe stabiliteti. Përndryshe, amnistia nuk është gjë tjetër veç se favorizimi i kriminalëve, i atyre që i kanë bërë parat në mënyrë të pisët, në mënyrë të pandershme dhe në këtë mënyrë ana tjetër është penalizimi i atyre që punojnë ndershëm. Është një tjetër shuplak ndaj ndershmërisë, ndaj njerëzve punëtor, ndaj virtytit dhe një tjetër ngritje e krimit, e vjedhjes, e hajdutërisë. Në qoftë se do të bësh një amnisti të mirëfillt, e cila me të vërtet t'i shërbej ekonomisë, t'i shërbej shoqërisë, nuk zgjedh një moment si ky, kur vetje në listën e vendeve që pastrojnë para, Manivali e nxori përsëri të tillë, kur FMN e ke kundër, kur Bashkimin Evropian e ke kundër, dhe thua rroft sebepi, me rastin e kësaj mjegulle dhe duke qenë që vëmendja është diku tjetër, tani të bëj diçka nga e cila nuk do të përfitojnë njerëzit, nuk do të përfitojnë bizneset, do të përfitojnë vetëm klientët e qeverisë. Prandaj nuk është amnisti, por është një përpjekje e parapunës për të favorizuar klientelën dhe e dyta një tregues i paaftësisë, sepse ekonominë ndihmon kur ti kthen vështrimin, fondet, mbështetjen tek fasonët, tek turizmi, tek bujqit dhe blegtorët që janë lënë në mëshirë të fatit, tek bizneset prodhuese, tek biznesi i vogël, tek ekonomia reale, tek ekonomia vërtet. Jo të rinë mendja nga mëngjesi deri në darkë tek legalizimi i kanabisit dhe pastrimi i parave. Zoti Basha, shumë faleminderit për këtë komunikim që patëm bashkë. Faleminderit ju.